Taulant të balla gjatë turit të llogaridhënies së qeverisë në Librazh ka dhënë në një përgjigje në lidhje me akuzat e opozitës ndaj ministrit të brendshëm Fatmir Xhafaj. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taulant Balla gjatë turit të llogaridhënies së qeverisë në Librazh ka dhënë një përgjigje në lidhje me akuzat e opozitës ndaj ministrit të brendshëm Fatmir Xhafaj. Sipas Ballës, në këtë skenim janë përfshirë jo vetëm politikanë të korruptuar si Saliu, Monika dhe Luli, po janë përfshirë dhe gjyqtarë të korruptuar, të cilët duke qenë se vettingu do t'i pastrojë nga sistemi i drejtësisë. Nëse do kishte një mitën të vërtetë në atë që është thënë e stërthuet për ditë, ne do këshim qenë shumë të rreptë. Por është e gjitha një skenim, shantazhi, ku janë bërë bashkë politikanë korruptuar, Lul Sali e tjerë më radhë, gjyqtarë korruptuar, për t'i bërë shantazh, jo vetëm Fatmir Xhafës, por për t'i bërë shantazh Edi Ramës dhe Partisë Socialiste. Këta nuk na pas kanë njohur deri më sot. As shantazh nuk ham, as presion nuk ham, sikur se tham 25 qershor që reformën drejtësi do ta çojmë përpara, edhe aksionin forca e ligjit do ta çojmë përpara dhe bandat kriminale kushdo qofshin, të kujdo qofshin, do marrin ndëshkimin e merituar. Ministra e Drejtësisë Etilda Gjonaj, e cila shoqëronte drejtuesin politik të PS-s në Elbasan, u ndal në mënyrë të veçantë në luftën kundër korrupsionit dhe masat që ka marrë qeveria në këtë drejtim. Me vullnetin e plot për të luftuar korrupsionin në çdo zyrë, në çdo sportel, për çdo punonjës të administratës publike, deri te nivelet më të larta politike, të cilat do t'i bëjnë organet e reja të drejtësisë, nuk i bën dot qeveria shqiptare, ne do të monitorojmë dhe inspektojmë çdo zyrë për çështjet e korrupsionit dhe rrushvetit apo abuzimit të ligjit kur i kërkohen qytetarëve dhe ndërkohë u takon si e drejtë. Qytetarët nga ana e tyre ngritën shqetësimin veçanërisht në infrastrukturën në vendimet e padrejta të gjykatave si dhe në çështjet e pronësisë.